Kirurgët amerikan kanë transplantuar me sukses zemrën e një deri të modifikuar genetikisht në trupin e njeriut. Por cili ishte reagimi i pari i qytetarëve pas këtij krye lajmi të mjekësisë botërore? Kur shpëtojnë një jetë njerëzish, do të thotë që është një mrekulli për mua. Kështu që ne duat të ruajmë derat, mos t'i dëmtojmë më për mish, po t'i ruajmë të morim zemrën që t'jetojmë. Në momente që njëri ju ka nevoj, për para jetës dhe me thonë lypse të vendosë gjdo loj zemre, jo vetëm të derit. Arritje e shkencës, ishala, deri në fund të jetë i shëndeti personit. Ka njëri ju tek njëri ju është realizu me sukses, mbas edhe ke deri, po funksionoj, na bëhet qefi për ato që kanë nevoj. Shkenca e sëmë për para. Njësit bëhen të mënanqër, janë të mesë pëse dhe punojnë për atë punë, kështu që... Por ka edhe skeptik për arsye kryesisht fetare. Pastaj varet nga i e kërkon atë transplantin e zemrës së derit. Varet nga feja, varet nga të gjithas. Pse mendon që mund të ketë pikë? Po, edhe mund të ketë. Pse musliman? Pse mund nuk e pranojnë? Musliman nuk e pranojnë. Një operim i tillë është kryer në trupin e një 57 vjeçari që nuk ka mundur të kryej transplantim normal dhe ka qenë në prag të vdekjes.